Përse të kërkoni kur mund të gjeni? Ju presin mbi 250 makina të reja dhe të përdorura prej markave më të njohura. Albini Auto në Rymlang, Thyri, është partneri juaj i parë për makinën që ju dëshironi. Na vizitoni dhe befasoni me ofertat tona ose klikoni në webfaqen tonë www.autovizalbini.ch. Albini Auto, ne kemi qelsin e makinës së ëndrave tuaja. Kjo... Mine, nga... Hemran, arremran. Re. Re, mësë. Qashtu. Mësë dash, bre? Ka... Ka njëri maj tran. Që ti... Mo... Ha? Hajt, ljup, hajt. Hajt, bo do, mo mësë bët shene i kur. Ka... Shë që që sona i kur, më të poshë kajtë bo. Pa që vetë më fistoni edhe... Që shme më më thonë ashtu? Mo, mërë mësë... Mo më mësë sjellë vitë. Po që shë silë më njëre vetit pla, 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 pa shtu? A jenë men? A nuk jenë së përdojnë me ta? Ka, ka. Ja, më s'po qëpë mërë. Ti për stik, ma mu ka tha nuk jenë gruke. Pse im shë njëre vetë? Tash në gjithë kom janë ishë kom e hongërë vetën e lëmë si ljupë. E ki zë vetën tash. Ka, ka. Sos, mirë më se poshën që të rezi më të që gruja pjesë më të lëshnit. Ku bësh me pas poshë, rrake veqin, pa, pa, pa. Se sëm me le lozëm ta, sëm po kalëzejsh, pe dinin është ta pa ka shumë. Ju matë vjetrit e dinin shka, shka u tranua e shka po bënë. Më zvetë. A, kënë, kënë. O, hajde, hajde! O, me zabi. O, tu më tjetë. Hajde bujrëm, hajde! Kësa e dhe bre? Valoj, që që shtu nërë hije, torës, tonajt, a ja që shia. Tjeta e mirë si. Në më shka jetë si. Apo ljodhës? Jo, fartiju. Apo mërzitës? Jo, jo, mirë. Qështë për pakar të? Hajde mirë. Hajde bujrëm, hajde. Nuk valoni. Hajde si shpitonë, hajde unë që, hajde. Hajde, qëtë, nërë hije shtu. Bo, bo, bon. Edhe pak të i kanë gjosh, dolin mi cëkujet. Alo, oj, vetë pak ujë. Shka po, qka të dush, ha? Ja, ja, ujë, heç kërë zëmë. Apo dë lëngë, apo dë sesnja. Valo, e vetë ujë, sës. Qe ujë? Qëshin jo? Ujë, bonarit, knatë, minjë. Ba, e në kretë? Pa, qështë të hojde pojde, sabah po njemi një, dë, tre numër, shë që. Qështë të shka kime bërë të gjotë? Po, kërë lak, më zvetë, unë më të pedin mo. Pa i në më të gjollë, po si më sësë po kishe. Ka zëj. Ja, si më s'ki jo, lo është në përkush. Më lije që nuk për dashki, po edhe... Edhe si e rahat, si e mirë. Shka lo, e rahat ka kërë. Kasë, mos për dhëmke. Një gëja jam ja pisë komu të të anu. Në është ta ke një. Vishë për deshë. Ja, s'kom një se tash me do farë për më shishtë të njerë, po... Kesh pak edhe te... Martini, po si shkona, të bu mos jeti ma e madhe... Shreja i shpi, vishë të mishë, shreja si të nejë bëgjunak. Edhe... Pse jo morë mi u thirë ndarësëm që e kemë dhilën një ndarësëm dhe dhe mërtojmë një djallët migjës. Hajde hajli ku, hajde hajli ku, për hajë ku. Par pas e farmënirës. Për hajë, për hajë. I sholë lajë për një foka, për një shneta. Amen, sholë, amen. A këtu a jashtë nekun? Jo, këtu jam, bo... Në qunë mi u thirë, se këtu e këtu e bëmët edhe, bëmët në bërë, bëmët e... A, si këtu në herë. Si këtu në herë. E që më gëzurë. E kështu që dita e mirë, ma mirë jashtë. A këni thirë heqë? Olo, e kemi thirë këtë shumë, dhe dhe së mëjtë të mirë dojë uve pa orë të... Falim mirë shumë, falim mirë të adinë. Kështë edhe Martinja i si shatë të fashë që ovi edhe një thirë, e kam një fashë zorë, fashë dikun. Ani, ani. Se... Turët njëra, falim mirë shumë. Kjo Martini të është. Që kjo është e jutë, ja? Turët njëra, falim mirë shumë, po, peshë dhe dotën, ketë. Po, për dilën është. A ty, po, po. Këto e jepë, o manet zipët bëjë, jepë. Po, e që shë jepë, të gru, se më shifër unë, kur të vim aty, him bashkë, saja, him për parën për më. Në stanin, falim mirë shumë, zotë i bereqet jurë. Ane, jepë edhe to Martinit, jepë thirën, dhe se mësi... Kuna mi adhon këto, për shka? Martinit. Pse mi adhon aty? Për dhe është i thirën, për si shkon shpe dhe tani, tash me orda petë vetë për këtë punë, s'po ma mërmenja dhe qysh. Ja, dhe po mi janë keqë, po ja. Se cao? Ja, valla nuk më. Ju, o? Ja, valla nuk mëj me shku të, ajë po t'ka dhe drejtë. Jo që nëjë sen, jo që zdo, jo që ashtu, ashtu, amo,
se meritan mai. Ia se ma ce toma capro. Nu kena tu ful. Po do, s'o më kjo skoli, dhe mui me unë që ju më larg, ju më knej, më s'me po për zhjit, më gjëndan më rrë. Ti qëja vetë për zhjit këtë ftesën, aty edhe mund si është mire, thohë. Ato ma unë që në fillim të restoranit mund kryt, larga larg, s'po du, edhe jo në këtë drejtim, po ato a ne mukni, nuk du mja po sorotin, që ashtu ju në prishme. Ja se kem në nërë thohë, ne kemi ashtu, po me shpi unë më larg. Edhe ma larg, mu nërhje, du, dit ato nërhje të orës, hiq, nuk po du, edhe ngosh ka po të thonë. Vane ku morë vesh far vlavi kësha posë. Të kujtu që ka unë latë mirë, po të ka rruju për vlasnive. Rruju se të ngullin kur je maskisti. Po zba me këqyrë këtë në vodë dhe këtë dash, me në sytë halë këtë bilet. E la lojë bashkë tash ku me këqyrë. A ti, a po më thirë vish mu, a la to. Se zvi heqëne. Edhe ti e di ku shta bërë shëhet një dorsë. Ti e di ku të krejtë gugja, bam, unë e përmi të panë. E din të këto. Po ju një vlasni, unë dash mërë më prejka, ja thash unë me thirë vesh të ju, ato mas me thirë dy qysh. Ua, a se këm vlo, as kur gjo, as kur shia, si vlo si shko, qaq. Më shqy më pajtu ti mu shtar. A jo më pësirë ndorë, se ma me më hinër mjetë. Ja, jo, në më edhe qërë në mjetë vlasni lakë, së mërë më përzi. Una, unë, unë për dhëmë. As kë e ozna, aja nuk i gungën, as ka bëj punë për mu. Kërësure, nuk du më më zatit për të si, që shumë në rëzohet dhe e vraske. Jo, jo, larga largë, unë që unë, ja, pra thavi unë që larga largë, unë është ani, unë ja bi ftesën edhe atina. Në se kështu e pi edhe ujnë. Po, dhe po. Rrimna, të nejtë, ndëm, o riskëm me pullë të sonë të përdojnë. Ja, qërëm. Rrim, ha më dorë këti kur shkën. Nejëre në më më bom, më në shveç kur të vesh ndorësëm, që ajo është nejëre me më dhe ju më të më të tjere, s'kom qef me konë aty. A e ti prej me të vetë shka? Hajde? Masim këtë. Me vetë a thush, ka ko me hongëra qysh, ata ka ko mire. Ku, më për vetë, ku, më që. Dësha mirë. Hajde. Tash me full dëgre, adin, me full drek. Hajde, aliku. Tash peqesëm, adin fjollin, tash peqesëm ranin. Po. E. Ti, ti s'kom thonë hajde thyrëm dhe, se dhe hajde thyrëm dhe. Jo, jo. Vetëm këtë thyrë. Për që, po? Tash me kalëgju dëgri, adin, që kjo ftesni do të thëtë dishka. Adin, nomi nuk e ki bon, se onë 4 gjemi ku martu, për ketë ku më thyrë. Tash një gjartë mingës të e martu, i një quhë dhe po i dhe, a i dhe me thyrë këtë katunë, po ne, se në me lozë. Vidoshtë me të bërë dishka, tash anë. Oh, hajde, menyn që shikini, ushqimin, ushqimin. Ushqimin e kemë me të zilën, se nga kela prej një bekë, shtu e nga i bojna, shamull, mas pori i kemë, ma i qeshme do mërcina i kemë, të këto, holu, baklov, të spishte, këtu në herit, atu më nëseve se i kemë zilën një bekë, shtu e kena prej, shtu dhe mund kuvorin e kemë të unin. Kuvorin? Kuvorin, kuvorin, kuvorin. Kuvorin, kanë thonë, nësa shtu i thujë malon, a? Ushqimin, ndesh të bojmë ty edhe apo stafat, po dyqysh me da, dyqysh pej tjerëve, pej kënë edhe tjerë. Nga, pej gullash edhe supë ka? Ki me unë, ka gullash e supe, bojmë, nashta që stafona, nashta mujna me ta bojmë ty pak ma. Vala nga. Ki me unër ke, te sa dush, për me unër ko sa dush, pa ta pas e ki. Unë jam e snafni, unë jam e snafni, për t'kallë gjerë, unë e zgi edhe, nuk ka shka dhe. Ta një edhe gjilë, na, adin vi gjilë, gjilë, unë qenë, nuk kesh në unë një kush, adin. Shka tjetë me mqitë me një kufë, për ne, se hajt, adi, e këni bon qashtu. A qyre, ti e mon, men, mirë unë kërë i këmë artu, gjem të vetë, gjem të mi, gjem të vetë, kështë të thonë. E din fort mirë, që shikun bërë dorës mërë. E din të mërë omin që ju më pasë rast 30.000 euro bërgjë, mi e bërë dorës mërë që shë dhëtë. Vishë mësë më thonë kujshia, shëshnia, se për unë i dorës mërë. Po, ju e bërë një malikë, shë kime bërë. Unë për veti nuk e bëja ashtu. Qërë e bëja? Ma në mësive, në të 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 shëkime bo. Do të mi shtri kompë, sa të mi njergoni. A më kadar ka dalë, nëse vazhdojni që shtu mi bo dorës, më atë, ba di hova e thërri njerë se kush nuk ju vje, mo. Ja, po të kalëzaj, qërë e bëja? Revonia qitni. Se si mos qitni e revoni? Nuk vi, e o fa. Qesmi ato, mos tani, kemi qesë rania, kena me qitë. Ato tash që dënë edhe punë, ty të bojnë, apo së thatë një pullë të bojnë... Ama pjekni një pullë me rrëzë? Apo, Allah, e kësë metë, kam bletë njëtë madhe, të katunit, jë kështë... Të katunit, katunit, ja, ja, kësi të kamionit, ja. U kry, falim njërë shumë, mirë. Kom qef me ordë... Mu, la, qitë një kësi, për të kalë një kësi. E vazhdojnë në madhar, kjo, banone, banone, ka pak, qështë të do farsanës, aty që shkojnë.
Jo, nam, nam. Me sa, me sa koni... Alla ile me dvete ati shka. Hajde. Pika e ti pat misht me? I kem të... Masi, aty... Lupqit. Ha? Lupqit. Anë janë. A janë të fort, a ishin zënginaj. Po, a i t'vi be... Si mesatarë, ma. Qila ishtë në rangë kjo bia që pe merë një kenu se ju? Po, a i t'vi... Ka dhëzit anë i masani pëse më të dvet. Mhm. Qishëm dhe, qishëm vetë... Qila në rangë, a kishë nëjtë qeter mo, a kja e mromo? Allah, unë së nuk e dije për ato, dhëtë me i vetë anë i pëse t'vi, ma t'u kërtë bomi bërë... Bo, më kam jetë... Qasija tani, na mujna me vetë, dhe si sene, bo... Ne vesh po na bën ashtu tash me vetë. Kam jetë një gjallë starabet ka shtëpia, po të kallëzoj këto i fuqishëm mos e dush, po nuk ja do puna me kohët nuk çka ka gjyksin këtë lesh. Për e pisam kanë ja verës bile, ja kanë unë një kohësh, a din. Po se hek lesh koço, te këto i dën. Vallai. I ngjitet me mjek. Marta o të gjallë ju, marta ju. U zhek bre shumë tash. U po thot smalinin mos e rosh avdallo. Sa kemi bërë me që është të sërabit, për shtë në është e në kësme. E nga me dhe të dhe të shka. Hajda li gëtë. U muajnë të mësire dhe për kërështë që javish për me hongër atë mështë. Ja, ja, të kime shku dhe kërështë. Ja, o da kërështë, ja. Se? Se lëvëm, ja, për tëj. Edhe për të kaldej, këmë harru u gotë atë adetëne. Për të kaldej dhe unë e për të planë dhe flamurin me të hongë. Vallaj, bukët të shpija së në të abim, se pse të vishti... Ha? Të vishti si e me honë të shkete rypin bukën atë të shpija. Po s'po ma bini, ja? Ishtë me ta pru bukën të shpija. Po s'po vijin dorë shumë heq. A hajli kuhë mos hajde, e s'ka me mu, a po me pizën. I bërrim? Ja, s'kam sa me... Jo, bërrim, edhe pa. Ta shme njësa shte që bukën atë të që, ha, që, ne, ja, ne, ne, po ta vone, veç e këm po qef me hon dorsëm. Ani falimir, ja, ngam, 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 ngam se, ja, se hajdojnë. Më dalë atë të Martinin kërë të asaj, dhe mima shko, pjallu, letën derë, pjallu. Ani, ngam, jeme se hajgore, bona se vi, po, u deshke me nëzirë, shtu kanë i vrafe, kanë i ma betë, ja, ja, ngam, ketë, ketë, kretë, kretë, une, ftesën, njëre, nuk jam këthej për mes. Hajgore, bona, batë. Hiç mos tani falimir shumë për ngëm, mundësi, sipas mundësive. Po. Kur kryhet këtë dorsmja. A gjen? Po. Krejt. Shka të jesë në të gjilë, në të të supë, në të të ketë, ma mushtë një kazanë që e kam një zagaritë, më ka pjellë që të ditë, e kom pas mjekim ka thonë tomëllë, s'ka. Po. Po më imët, e ka u tëtë klësh, i ka rastë njërë pasavë, sa i ka ketë. Ani kjo shmet i përësitim, e s'po ka tomë një shqyë, thashtë jashtë. Me do, me të gjilë, me do, da orë. Jo pak, po mushtë, ma, më sakojnë unë, në sëzharit, sa e pashtë shkërë. Ngëm, farë kjerë e kini për kërështi? I kemë në du më të kjerë, i kemë e bakë i bonë dhe më të e për... Se ngëm, valoj, ta është farë ku e ka orë. Si mështë i kini kjerët e furta, më nga ki denë në i farë hudungë në e karapidike, dhe të prishë ku vdoshtë. Ja, ma, ja, kjerët e dhe bërë, kjerët e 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 me qëro, shtaj pagunin, në kusho, vish më së dërëzën. Hajde, e valla. Hepa, hepa, për cilët e që. Hajde, fali mirë shumë, zot i bërë qërë tonë. Mu është, për nej, se për të Martini një shkoj vetë, hajde. Shko, për taj, asi. Hitën e mirë. Hajde, fali mirë shumë. Hajde, hajde. Se mora dhe ftesën e Martini të bu. Ha? Vab një! Afni! O, dhe Aliku, falë, falë, se shku... Pa, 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 ja! Ha? Ama dhe fjesën... Po, pa, pa... Ama se... Ja qeju në saj gore, bërme. Po? Po, më që shu, po... E, më ke pështu, po shazurë, se... Më kishë roa petë, më vore, këm i thirë halot, dhe zhjena... Ani, se në fillim, kërë onë gjëmë që thashtë, që a qeju e sen, të arvisht, a këshu shka u bërë, po ta me të privëku se ju, ma po kushëllot po, edhe me ullë unë pak ma hata nga ti po pro, ja, ja, po, po. Hajde ditën e mirë, e valla. Gumë, gumë kësme. Hajde, me të mirë e shumë. Se dhe gratë të tëna e qëjnë shumë mirë me zvetë. E, shusur. Falim mirë shumë, për të mirë. Okej, ditën e mirë. Hajde, opofsh, falim mirë shumë. Po, ma qështë ja. Ma mirë që ja mora. Me pas leona tina, a i kishku ja kishë qënë shpek, e kisha po ato të më rokë me grunë dorsëm. Kështë të ashtë unë e mëra, unë e kolli pëshurin të, a i se mërëve shkur, që a ka thira, se ka thira, edhe mi thonë a i të kom thira, Martin, unë i thëmë, i thash, s'po vija zvetë, mas i si të ma thirë vlavin, ishtë t'i shti bile në bilo. Kur gjo mos bofësha, bile t'i shti mu përlo, në të kollët mirë. He he, kanë lonë mend, mu mi që, mi a që ftesën Martinit. Se s'po ta që tërpunën e, vish bja prish veti të rësi lakin, rahat lakin. Juuu, bësë, ha, ku të shien me ta? A i thot,
po më duke që peni, që është bej për është të remartut, kushërinë e së më tërë ndarë, së ma i thëtë valojit këmë thirë, kështë thëtë valojit së më ke thirë, i më kona bërë bibës ta këmë proftesën, kona e këdonë habibit, këtë vjetë të në thëmë ja, mu kush, ftesë, ndërë, për ty së më kalonë, bile i thëmë, e luta, Martinin mëre, Martinin më së pe thirë, i më tha kush e thirë atë përës, pa i ta prish dorsëmën, pa i me të hinë dorsëmë 40 ditë prapshkën, që qështu, ti shtinjë, mu hajtë, unë qështu rënaj, oj, fisnike, fisnike, hej, kaka, që ka lidhë fliu ka qelë, për mi disë shpilinjë si ka lëshu, qërë bocët që për pliu ka lëgje, këthi, ko ka këthi një spefshini, më bëj ka kështu, fjau, fjau, ka, ka, mo, mo e fisniki shka ki, ngëm, në thire avnija ndosëm, me shku, ku mu përshëshot, as një që s'kom porë, ja, ja, dhe shë të qyshë që është mëjshë me shku, ha? E përshën dre, e përdoj! Sa herë, sa herë të hinë gjuna me Martinin, kjo bënë dy shka mërëna. Me pas po, shka për u këthej kështu për këtë të bështë, kalun, tapi do ujshtë. Ku ka i kuq? A, pa, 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 pa. Qashtë, qashtë, qashtë. Mas të i përbën i vua dhe pju qesë. Se si u kësha qitë. Me hongë në badihova nuk ko. Pull, pull, po, s'ka badihova. Qe? A s'po ki me hongë për veti, ja? Si Martini, vështë për veti, grëqë. Edhe, edhe ju pulla në unë një kusha, një vua në ditë e bëni, ta, ton para drekën, piskatni. Mi po ka dy. Ton jetën. Vish angjesa, Martini, Martini, Martini. Vop, sa bib! Edhe ti knus. A vlodha jo? Pisketa, kaka, ta mërmenja. Thu, jetu konkuru për në farë festivali me zonë verën e po. A, hada, hada, se ta punë në kulicën. O, Martin! A vlodha me? Jo, bush fart. Shau banja, shau vynja. Që ti betu e qitë pulla, shtu? A i mami i menajt me tu, sa co, pa se me kani njëri. Sa co? Pa i kam një 4 thë co, pa 4 knes. A. Po këtë vevë këmë bon. Si që dhe të knus ka dhe jetë? A, ka dhe copa, me kone dhe burra, o me nga bote të tonë. E, po tash... Po se ka shkru më në vishë 4 e kina, po nejse. Po, qef jo qef, po tash mundësit, tash edhe... Po një e 3, se për ty së kopë, të sabi, tash mi morë të 3 e 4. Valoj, për kretë, për kretë, për kretë, për kretë, po tash ti me ta kotë, që kemi bënë. A vljodhëme? Qef kanë ketë, po së jenë burra, zgëdzujnë. A? Po spëllojnë gra, o, sabi, spëllojnë gra. Pse për vjetë, a i burë? Qësh vjetët gruja? Nuk vjetët për atë punë, vjetës vjetët, nga mu. Po na shesën të lashe. E, që të përdoqen, jo, jo, nuk u punat të përdoqen për të mira krejtë, sot jetë pa martu përdoqen të mira krejtë. Si po ujgjësh me një shole të dytë, me nërme thonë me e bërë nevojen, po delë dreshë, a jo, se të hirmajna po delë dreshë, si kur e porë. A, në vore që fa bingjie i për atë. Ja, me. A po do për të shesë një pulë? So, i knosë, u bërë në marak me marë, jo marrë 35 euro shura, këtë 12 kilo, mos bëhe i gore. Da, shu të gjohë. Qusë të po shkojmë dhejnë mas teatrit komtarë qëtë, a? Hadë. A, gjohë, la shkujnë, prët, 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 prët. Hadë. Prët. Shkujmë kofë, qërë. Uff, a ujsh me shtu, ej? A, njemi? Ja, s'po vi mërë në hesh, ma cabib. A, je ba hajde, hajde. Ja, zëtë. Him, him. Ja, më. Je ba hajde. Po lepa, se s'kanë ko më shku lea derë dreshje, hongë. Hajde, hajde, man, hajde. Jo, zëtë në ta. Hajde për rrim. Jo, ma e sem të ush. A, në qësh dush. Qesh, është t'isht, a ke në gjomë t'ja? A. A? A ke në gjomë? Ti, për jo, veç rosh me përshu, pak më, thash, më kruët, po së... Oj, në në bërë. S'po më zhe. Pasha, zotë, po ta marrë lakmi që është për ujë është letë. A. Si mi posë, të të më dhejtë. Në filezion. A? Filezion. Po marrë bërë ta marrë lakmi. A po thuvet me veti burri plak, asë 20 vjetë që ki. Mos kërsh mas me mungu. Këto në Kosovë, jo kene bërë se fa ma shumë me ma, se... Shna ka prish punën. Oj, manike. Qënë shpe, qëto të batë sabi i berdhe? Allah, hile po dhe... Qësh bënë shumë a kamerën ku je? Kuj, ka, ka. Po që me... A në prejtë vishë mos falë gjo, mos shoj gjo. Qebe? E kik, hesë më ka marrë më në... Qështu janë në barina, s'pjeve anin pula ta hajtë. Me pasen bimë qëtu.
Hajt, bo, staj! Hajt, më poq. Që? Jo, pa zemrë mos gjelozose, s'kam ku me thuj shofen. Po vishte shpia era që të kesh një... Nalja, be mo, nalja. Ne e ta një natë shpia është të... Po, mo besim që të lashtë. Pse e nalë dreshje, hongë? Po, ju, po, psa! A një sakoj, tash? Ma marë bure një sakoj, po, po ti ba 300 fjotë, që a pe thire. Një jam një zgudzëras ma që ngru. Ta nalë a unë, bërba ca bim ta nalë, pasha. Po e di si zgudzëj me ta nalë, po tash... Ka, ka... O, por të qi dy onë, ja... Pse s'kam të mardhë? Ne. Qësh me flejtë me po cënë bim? Që ta shenale, po thot mos ta dëmonë, shpyr, po thot ta shkëto flejme po cënë bim. Po, ani be flejme bashkë, e nërë, valla po, si këtë mirë. Ta në thëshë merë... Ma mua menja, që një mu i dit ta shë zabranje. Ta në thëshë merë dytën. Për gjithë kanë së. Aj, dresh. On është për burë. A vlodhe më. E mërë e bojt a kejt e pastrova a burë e kam asë e kam bojt për barame. Ty be dhe ty në të doshtë, po... Po ti mre në apëshe. Ski ku rrisë e kohërë të bënë e hapë që përpunoj në fra bërë. A unë jam të nëryshe. Unë e di pëse sëri mre në. Vesu në bojt a ta me thëmë, tu të ma për shky. Ja, mërës. Po që ta? 4 kulica bërlok në prabore heka. Heka të he pastra aty. I një dy shura, i shërane i gud i mura. I kam rep, kajt vet i rep, ose ajo thaj kam gjithë, thaj të panitja. Po, jasë në jasë. Tham, po, thaj të gotë. Po më thërshë, po më thërshë kësë me. Me të hongë një kaqik. A kja avnija këto? Po kema herët, kema herët. Po, shka kishë po? Një gëbuni. A pa gjatë, a? Gëbuni. Po, në turë është. E kam po dje lidhke, lidhke që aty të marigona lidhke me grabuj, ja 700 denga i kishpo. Bëni grabuj dyrës, ma lipi të të fije. Ja, ma e po ma tu lidh me traktore të asë. Ma lipi maqinën e borit, ashtë ju, ha ma pak bënë tonën, maqinën së në tamë. Ja, mas, do të mja nalë maqinën e borit. Ja, vada, ja, së shtja ku në pas do në kadrushit, një herë e ma prishë, e kur së ma nreqim. Si adha, ashtë, ti bëj qaj hongën, po shami bo. Tash valoj, si janë të mija, i ka zëva, tash Martini ma ka bli. Tash unë mos vetë së në blej. Tha shkotha dhe e të biba, tha këna gëzimës, dishka, se zati të ndrungë që aty në me kerë, tu hinë në bërë. E s'po të vakë se i po të shurat e premin asë aty në kerë. Po. Tha 5 dakika, thash nuk kam ko, thash gjithë është janë të shku shpesë, e kisha mishu mishit në frigorifera po, ato. Po, be, po, e zbëllua, shmarë si. Tha shkotha të këtë e biba, thash... Gëzim, tha e kishtë tonë, se i këshin rajt, dhe i këshin të një këna gjithë, një hektar tuk, dhe të mjerë. E ta ishin mëzgu... Mëzgë pazore të tukës, mëzgë pazore... Edhe në fund... Nuk i lona vënija, porët në gomë. I kalëzëva, në thashtë mëzgë bëni me hinja aty se... Së është për mi veti... Lozënë të kohë... Lozënë të kohë... Për shta kishorë, se jo për shta se... Më më kalëzëva, po... Tani, ti, shka bune? A do me shku në e ka, jua? Jo, më kam është... Në gomë, se ma herë të thot i shka? A po më gomë mu? Pa shka... A shkujmë të Ja, mamës vol. Plet artista kot. Po kam pasur të neç aty, po jo, po është azot. Gëb gëb. Më shku me pa artista drogërosh. Rrin Libran Tahiri aty. Edhe mirë vete kortisha. Shu kam bëmë në gjë. Ma mos u merr me grot hallkët e me burrat hallkët mos fal budallashi. Shka fa avnia kallzon ti më. Jo, jo. Ke të shtysh sot më. Hajde na shku na të kujtun çin artista, ngëm Pinakov. Më shku me Pinakim u bodrosën aty. Ma mar bacabip se jam aty. Jo, mar bacabip se rri dash. Vale. A ne adojmë në përsheshni? Jo, shë azotën ta, se kam njetë, jo, më shë azotën ta, se kam njetë. Shka tha avnija që të më tim pak, se dishka më thalë, kina dosëm më zdishka. Kalëzohë dhe? A? Ja, s'ti, dhe s'përmeni, që onë dorsëm s'përmeni, kalëzaj. Ja. Bile tri erë e vjetë asaj, njëri zvete kur gjena bërë përshkajrë, thaj e shirë dhe përqef me pëminajt. Bacabib? E luta me himrana. A e tha kina i në të martu thaj gjallë të mis, i në të martu thaj gjallë të mis. Ku? A? Dilën, tha kina dosëm. Unë në rrugë... Këtë ti, a i këtu onë, tha së qështë Martini, në shpikë kështu Martini. Unë ka të dollë për ati për ti e zatita në rrugë, që të në gjodë e zatita? Martin, po më dhime është më të kalëcu, o të qëllë. Veloj, s'po ta qef më të kalëcu, për shka po më të ikësh? A i lomë këtë këtim. Më të kalëcu për ikësh. Pa shka? Pa i këtë onë. Po? Që? Më zbisëfsh. Ma la... A, më pasatë të përdosëm, a? Jo, kjo e jam, ja. Qërë është shkru në të? Habib Bajraktori me gjithë barkëshute. Me e minë. Po, të gjellë gjinë të eftuar në gëzimin tonë familjar, në martesën e nipit të tonë. A. I cilë do të mbohë. Këshërë, gjallë minë. Në fshatin tonë. Po, në barë këshin. Balaban, a? Si këtë në herë. Po. Si këtë në herë. Arja ju e familje pas ati. E po dhe? E jem ja kumë është? E ta unën vëlla qef, po që tu do shta me dorë sporta qef, po ti, po mi nëzirë fjallët mizërë. He, shka? Kur ma dha aftesnin, i thashe Martinin apethirni, tha,
Ju, tha kusha, si në rësh ato. Qysh? Ju mërë jam konë ushtarë, në mavë një që është në i nashukë. E, valoj, nashta ushtarë, tha konë në konë, dhe e për meni pak, tha ma ka pas ngullë, tha konë që shumë në trastoj, tha me cërë në gërë, mla vetë. Më shtini, tha morej, me ta dhe mla. Mosëm, Macabib, nuk kam shef qëto fjallë mi full, se nuk usha si gjallë, Macabib. Në kofë se të ka thirë, dhe asë në tha shtirë dhe Martinin, tha ju, asë një të shikon. Bile, bile, tha, gabon, shko një kalëcën ati, asë ti më su më hajde. E kështu që e luta aki, i bedhe një ftesë edhe për ta aki, tha i asë shkom. Unë e kam shasë raport të me, unë e shkoj edhe pa më thirë, Macabib. Se në shkone donë, i në konë që shtëmë. Ndek shkohet pa të thirë, adin, kusht ka përce për u dhe shen i ka rejtë të dera, to hajt hinti ashtë një shikri, ndorësën pa të thirë. A do më shkute, ja? Ashtë bëdallaki, ishtë më koni qmendun, a? Do më shkute, ja? A, po, ja, unë, po, bile, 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 po të ka të drejtë, edhe e vjeta që farushimi ko, metën ma bo mu minuin tem, misë të kilë, vishë për mu. E thash Martini, thërë në bile në kryo, që se një kërë ma shumë, dhe? Ju më tha asa të së do. E kështë që, po mu më ka bo marak di shka. Qërë, ku i ki i zëtë erë, i ashtë në zarfë në emën temin? Ja, ja, një zëtë. A? Një zëtë më koritë me një zëtë erë, së pa e gërë. Një 200 shë bile. Jo, marë 200 shë. Alamet borë me hinja, alamet njëri, me alamet gruën. Ja, ja, ti për vetë e pisa dush, dovë se së më ka thirë mu, a ndasëm, të ka thirë vishë ty, ti për mu leja shtu. Ti për vetë e lejë sa dush. Për ty mi thonë njëra Martinit të? Po. A njëmi për mu, pra, për mu. Ju më të shko me pare tu, të shko me hangar për vete me pare të mija, jo? Po Martin, ami se s'kam. O shova, Macabib. Së në shkaj, jo t'i gjoj. Kujtova se më ka thire dhe mu, se tha kina dosëm e thashe. Ani vish ngoshe po të thëm, që tu i thëm t'i pedinu në shikom kushtët. Së thëm Martini, më ka thëm për ja për vete. Kishe unë për du më jadhëm, di e mirë. A ma vish di shka për du me t'vetë. Ta ku të më rraset. Që edhe i zetë për ty. Ja, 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 oh. Ja, ja, mamës. A për të më barazu me mua? Se? Unë i kësu, një zëtërë ti. Ja, ja, ty asë një, të mijat, edhe këto janë të mijat. Taj. Edhe këto janë të mijat. Baj, baj, me mu dhe më bo. A ki fëtyrë me Martin. Bërë më 200 euro. Për vete, ja? Pa hajtë që për ty. Një zetë për vete. Po du më të arrejt ty i fëti barlakin. Po, ani. He? Pa e së më pas a thirë mu, më shush. Ani shka. A ju boj, kesh, ti më së bënë, ti më së bënë se ajë. Më kry, të kry me kikë, smetë, do japën, si të himë rana. Martin, vidi shka. O shova, shkova, ku licën të pruna? A, nga, pa me më shtë. A kipë, ma shka të mërë kështë? A më kipë, ma. Po, pëse? A të kam zama. Së di për... A më dëmë për që të ujtë, për mërë, për lukët. Martin, së mjetë me shku Zorf. Jo, për Zorf ja bëjdi qysh. Të pasa prej shkera, tash me dhe me të dhonë kjerën tem, me shku me kërë temi, me shku me shrit frere lëk atje. Me taksi shkoj. Me kësi. Shka? Pa shiko këta tri të gjohë që u him mu të bim vija. Po? 5, 6, 8, 230, që kështë që kërojnë. X5, X6, X... A? Edhe armatimi ka him mu të në përdorësme. Si më s'kish armatim të ronë, hesopës bon kërkush. Që shtika do me shku ndosë, me shku me armë aty, me shku me vra nusën e dhondre, me shku me qitë farë aty? Ju, përse që vrasë, nuk të prinujnë, masani edhe të nënqmujnë, bojnë hajgore me ty, këtë ta mësafir dasmurët, këtë kishin, thënë që biber e pëcijarë me gjosh, që këtë klep, klep, si zagore, këtë linë majtë. Të tinë, ta kam paprune pi para luft, e ki pos të tinë, të eki... O, luft, kërë o qumë, kërë na hini, kërë na qitën. Po, këne pashku për Shqipni e di, jo? Po? E këm harru mas shpijen, dhe? U kallë shpija vjetër, edhe kore kom dzirish pas prish këtë. Në më thonë këtë luft, ti s'pas e pas armë heq? Ti s'pas e pas zita, s'ku e ki armën? Iju, automotin ja hërëva venin, ku e lash, edhe që, me një shtotë që jem. Po ngëm, nuk ka puna, së të më vitë më altia. Asban kushish më shku pa altia? Pa altia, ndorësëm nuk shkuet, po t'kallë të drejtë. Bile, bile. Du të më shty me miq, me ata që t'jopi. Ata gjujt të gjujt. Ata bum të bum. Ja, ja, ka dole, a kishin dasme në bërë, a në restoran, a kishin poligon të armëve, atë në vitë partë frontit. Ko kishin dasme? Qësh, ata gjujt të gjujt. A ti di që këtë full? Në bërë, be në bërë, në bërë dve. Pa, a kini ba mu vëra me miq, a mi a morë qikin miqve. Ju, pre the, këna lonë një dorë, tha që nuk banë më dorë, dhe kur që aty tha gjujt më shaj, cili po gjujnë ma mirë. Edhe kështu tha përpjet gjujnë. Pa, Cabib,
edhe në zicër bëhet. E vita ka bëhet, a bën vakina i qenë, ma shumë ti tha që mund është me ashkyna i kujna i bubrek. Atën me gjujt, në që të halla kom. Për në ryshe kit, mund është ta në i kom mja paralizu, atën gunin mja qitë kulluf, e rrëkë se ki pluma fyshek dëmë, e që të sen. E që është ashtë të më lyp? Dy granota i kom, dy buma dure. Ma tu e kom jetë mi shpravë, si t'hina bërë. Fak, dyrë të aborit, për hajë u kërë, fak, ram, dhe bëm. Bijat kejtë një konë rëfal, mi qitë fore bijat. Kullet festonë atë për birë. Ja, po, më s'paj gore. Ma të sabim, shkaj të doshë më kalëzohë. Ma nuk e shalit ju. Merë Altina, po thua e kam i gjashë, të kjeshe, shkaj të doshë. Shkuat nuk shkaj heq, e me Altin nuk shkaj. Me mba të klap, si kur zagore, kur të një klije prat në përmal. E pëse shkaj do të tësh? Shnipir. Shka? Shnipir. Ose Gëllinovni. Po pa cabib, ti në kotë luftës nuk i marrë me armë, se s'ta ka posë, s'ta ka mojtë bëfa. Tash me sjeni, e tash mas luftë, të shku ndasëm për shef. Pa shka kina luftu? Pa shka kina shliru këtë velë, hajde. Me gjujt a për dasma? Ku të dush me gjujt? A dhe njën? Që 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 në ashtë një unë herë, për shakë në e i. Ma marë baca bibë se ndërë shumë. A, di marë farë këzimi, kur ka pasi nota. Lema notën të obë. A, din marë, kur ka pasi të jetë sa hoti u kohë në apëshëm. Lema më së në një në obë, baca bibë. Kohë në kara, e i, njerë ushte ishë. Kërë në nalë këtë, veç e preqë, veç kërë beke. Ram, bah! Tre mujtë, dit ka pasko. Povish që shto të shqit më armë në përdasme në përsene, po martohen nusja e dhondre, mas një ave po dohen pi hadreshi. A ta dohen për problemet veta? Ja, marë për problemet veta, po tutut pi armëve, tutut pi alti jo, pi kalasha, pi kalasha. Valoj, me ti që tutën, kisha shku në sëpë, kur t'kishin di, kisha rrët dire s'kelmë. Bam! Që kisha rrët me të sëpë, ta ka bo plafunin këtë bia. Aja nusë që tutët e zbën me mojtë, për para nusë të tënë. Nuk të të në kur hinë shumë japë shkët që ma qërë. A zban, bacabit, shklarap! A ban, që une të ta kalzoj një ide më të mirë si këta. Shohësh, pare të mërë, 220 euro, me 20 euro bleje tuf lule, një tuf lule, kur shkojsh aty, ja u lenë zarfin edhe i tuf lule nusës edhe dhondre. Trak! Unë apëta që i modin dylbera, pse? Mi tuf familjë lule, unë raspila nuk të. Për dasëm? Jo, për të farë. Me shkoj me altia aty me pushë. Ani ne jam 48 blima. Që i zedhët fyshek, në ma shumë. Që ka që? O, bëtë Habib, aki me sahia jetu po hejgore, sahi... O, Martin, valoj morë, sëtë për sëtë, mi shku dikujnë andorë, së mësë me posë, janaj të ti, janaj pesmëjëqë, janaj glëkë, janaj lëdojshkë, për? Janaj pushkë, jasë në pirë, nuk të pranujnë, a i pranujnë që i vjenë kesh me të përzonë. Po të këshyri me një sy dhe me këti e prësë, ti e i fjesë, ti s'ka kur qonë ty, hajtë të unë gjinë që aty, edhe e dishka t'jopin, mi shpullet krave, kësi të furtë, që me të arrosë, qëka tjetë qësi, nuk të bojnë hisopë, edhe misë të kishin, edhe gra të janë isë me kishin, a di mërë që unë e kësho shpesh gra, që të ta monë, që të ta monë, takë, fillë në zirë, fakë, rap rap, bam, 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 gjunë, unë e burë e mësë me po. O, Bacabib, mësëm të rështë. Paguj fistonat grave 2-300 euro, paguj frizurat grave 2-300 euro, paguj e grimin e grave 2-300 euro, paguj e atë dresihonin, paguj fishek si senesh, lepore në zarf, ose të kushtu 1800 euro. Ani shka, mërë, shqyrë për këzime kina. Shqyrë për këzime kina. Ti thilu me shqyrë i shala nuk tranuhet pupli, e nuk janë njës me gjujt edhe në vërrime kërë shkujnë. A po më pretë dishtë edhe... A din bam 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 të e që të e vërrë. A më pretë një takje kështë ashtë? Po të presë, po ngëm. Shlirëm se jasë atë jakur, edhe ngëshë po të thamë. Për anë i nekush. Ju më pizot. Shko? Në qatë, avdi. E shaqirët. Se? Edhe. Rushdi. E Mustafës. Hmm. Shka? Mi vëro juve që pa i plakusilu. E thashe shfridzoj rostin. Në qatë dorësëm nuk mirë të vërë, që e kojë nëmë në ngujve të ilonë sa katë për të njëtën, zdihet plëmë qërë, plëmë qërë. O, ti asë nënën e nusës nuk u dzo me vëra, po le ato sa nësësitit. Po të janë njësën me gjujtë nuk dihet kush. Prit një dakikë, vish një dakikë, rritë ishtë tonë, se jam kujtë u dishka. Ha, në sove në shumë? Jo, bëshfarë. Kjo, këtë i për, në më të i
și mă înțeleg dietă, nu știu să, nu știu să. Op, să bim, of, mă slui, mă slui, ești, mă slui, ești, să ce? Qëre, unë e pore t'i api, po ku qkësht ndasën. Ok, po matni. Qëre, ja, së është po matni. Oshtë Beer and Hair Growth Kit. Martin, ha anglisht të full. Minoxidil, mja shu dhondrit. Mja shka? Qa ti djali? Sa, po kujtës, po kujtës. Ja, ja, baca bim. Dhe me her ka dole. Fa, ani. A po kujtët që, ja, ja, nuk jetë. Dhërat mi shu dhondrit, bacabim. Se janë tu martu dy kime qëto për shatune, janë të pas të lashe me gjithë nuk, se për pare i kanë martu baba djemët, janë bora hak, e to një jetën kanë jetu bashkë. E tashti për martuhen e për dohen se si ka, alo se ka ra brisk ftyrës, as pik leshe se ka dalë. Qëre, dhondrit mi a shu në e mentemin, gof se zvijone, ja shën, 2-3 pika, tak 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 në për mjeka shëse 2-3 pika vesh me qëtë farolleri, 2-3 herë shështu bacabi burat matë mdojt bacabi burat matë mdojt të matë kumët Skënderbegi, nja ka pos mjekër smaj që mojli 2 ka pos mjekër 2 toni ka mjekër pa ka prast të ka gedo gjizi krejt burat matë mdojt kumët shqiptarja kanë mjekërën shështu edhe e kanë pos mjekërën shështu burë që o burë dhëtë me pos trakt mas por dhëtë me pos mjekërë se i ka shëret mjekërë shtu jashon e shkë për shka janë shtu a? Këto jam jarik mjekërën e të një prima dhëndrë tak edhe qësë më kona edhe qësë pasha zotën pasha dhe qësë vishë një thonë mos që të rëkun ven e pa ven se po ta rrit ke leshën po ta banjke vishë 2-3 pika edhe për shdo dhe qështo e rëllit ka pak a zotë për 2-3 javë qëre që ko ki për 2-3 javë marbur mas lahat po banjke qështo që a të dhëndrë Vish një bashkë dhërate atina. Një për sekundë. Që kuj ki? Unë mi e qua? Po, shkova. Okej, ja kri unë e qej. Dhe me thonë këtu ka ka për ata që s'u del mjekra që kanë ka pa akime, mu li me qëto, mi bo masaj një për dalka, në? Me gufu, me gufu. I shkon pun me përdoru në maheret, për para teje me përdoru, sa më nëshën ti mjekrë, bili këshën shumë mjekrë vetit. Qështu që? Sa bana jes nej perke hamomit? 3500 euro. Sa? 3500. Sa? 3500, po aja nuk hargjuhet vish në dorë, se mu në ruje edhe për shpitani. E kje në bila, në jetë që aty. Pas banë hish pa ta, ha? Pa jaj, banë. Banë edhe hish mës me shku, po tani ku pëjet ftyra, se a kimi martu nesër, edhe ti familjarë të, e holë kita mojnë menës, dvinë, mësë një ka 500, hajde ka nimi. Nimi? Po. 1500, po. 2000, po. 2500, uh-huh. 3000, 3500, bacabim. Falim njerë shumë, pa që fosh në borë, Martin. Valla be, Martin, ngosh këpër të thë. Allah hile mos ja shkosh në përdosma. Shka ki? Pasha Zotë nuk ka investu Zvicra në Kosovë, sa kam investu unë në ty. Mi që e nu. Korbe me Zotë, me thup të, Martin. Ajt. Po që shvjen bre, që shbje zëti bashk, kur s'ka, ha? Kur jesh vishkëll, vetë vjen, pa cirë heq. Une... Ma mu shqipin, falim një shumë, zëti t'knosht në familje. Shëshër që ka dosma e shëshër që po bartuë se në pështu dosma po vina në pjoshtë. Po valo, e i sholla nga shë po të thëmë. Ha? Më nuk bo është bodolli nga fjell të halë, kima me qëti me grua dhe me thmi. Nuk ka më arë me të nëzarë pi burgit gofë se të marrin policia. Pa shka? Ha? Për shka? Të shqit me... Ja, unë jam nënç. A? A, unë e gjuj gurin e për shefit dërën. A, për mërë të shojënë. Qaj ati? A? Qaj ati? Nuk e lo pa shku. Ani, shko, shko. Shko, shko. Shko, shko. Hadi, Martin. Falim njën shumë, ti për vetja s'po merë kur gjoha. A? Naj buma, naj sana, me qitat. Jo, më në një tuf lule, ja shoj. Ani, vështë dje që... Ja, baj pa haj me lule. Dje që kanë me t'kish. Jo, Kof se ka me shku me bo tërmenja, ban manikja tërminin të... Shhh! Shhu! Te ajo? Me se bo me zonë. Te prizernica, he? Ua me se bo me zonë. Ik i qësojnë. Se? Lije shhu. O. Lije që ashtu, hajt. Ik, ashtu kështu ati tut një dyon. U dalica. Uaj, manike! Ua bac. Manike, o, banë o gotë se këna me shku ndasë më dilën. Së pare që jam ura. Nuk jam ura veç e rajta me bli armateme kësisane. Jo, pa që se s'm kanë lonë mend, mu me shku në dorë, se m'ja bo për aj, e m'ja plagu në ikon. Sa njeri, bad ma m'pshiriguen ti! Sa njeri o t'u plagu e këbësa besa ka shku ketë në për dorës ma.
bocit, më suqoni pesh. Ndosh, më shkoni gëzë, nuk knash, nuk bënja përhajrë, lungëni, hani, pini, pazaror. E jo me nëzirë altijen me vro. A disa plumi qërë e ka vroni një tjetërin. Më të këthy, dorës, makzimi, numës që janë shka në gjenozë. Ako maran? Bocit. Festoni me zemër, e me gëzim, e jo me altija me vro. Hani mulla, me spirit duhan. O, e fishtike! Vesh pako i banit jam të dalë, qëto se e më të prej njëri huj dreshje e hartë, mos rrej të bërtit. O, s'ku bajte me shku mëna për dalë, s'ma pa arme, pa sene, nuk pa. Shtek se korit, nga s'kam nga përshet. O, Martino! Nga s'pak të 20 dalë. O, ja! Shuj se ja. Hajde, hajde pak qëtë, o, bur. Kusha! Albatriti! Shashe! O, të nga tjetë, Alba, aje për... O, dreshje, ha... Mosu tut, mosu tut. Aje për e me ajon, po mosu tut. Aje për e fort, si. Si. Aje fardjoli. Aje një krejt. Krejt. Familjën e vete. Shnashra. Apo vje himrejnë, hajtë dhe mos nashe. Ja, ja, ja. Po mos nashe në e kush, mos nashe. Jo, besë si e në nashe. A? Ja, mërë mos tani. Kejt me leje e në. A me leje? Po, po, me leje. Do më thonë që të dyja i ki për momentin, po, e? Ha? Për momentin... Se nuk odzajshë me folin, telefon vishë tash aki aski, e dojshë me asi... Po, asone s'kuzufta me folin, se këtu i këna leon... Pa... Moj ishtoj, he? Në dhe në të moj që të i këna leon... Mos po në vijun që tash burë, pak si të votan zetër Mitrovic... Fale... Sa glomë është e li e testu me ja, mirë... A, ke testu, ha? Po, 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 cive në kod drejt... E kam në... Pa vezve... Ja, gastore ku ka. Sa me kushtu kjo? Po qëto e ki 1500. 1500? Po. Kjo me tërbije me krejt, ha? Kjo është me tërbije. E re, kjo, ha? Flok. Kjo është flok e re. Ha? Po, flok e re është. Ska me të. Super dërë. A fishek s'kia, thasht të përvojnë në bacën bib, të avrasë bacën bib, ja, po? Ja, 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 ha? Ja, ja, ja. Kjo përdojë, në të nëmë të mës... Mos qelë nga shumë, se po gjikota speciale, anë... Po da ja përsi përdi, përsa shumë koha të në, përsa shumë sezona. Na, përsa shumë është mirë me pas armë. Po mirë është. Tipe, di që shumë puna. Gjendja është situatë, katastrofë është, e shumë të është mirë, këtë shqiptartë me pas... E sa me konë qmimi kësojnë, Allah Hile? 500 euro ko kjo qmimin. 500, a? Po, 500. Aj, ma ca bibë, më tha, 3500 më rëbërshish. Jo, 500. A? Ku me ditë për qatë ka thonë, unë, 500 euro e ko shmimin kjo. A mos e kishit pa zbim? Nuk i kom shit. A? Jo, nuk i kom shit. Pa e më tha sniper, ke tha 3500. Shom të ditë. Kjo, për... Po, ja, ja, po, po, ja, ja, pedi, ja, marrë nuk kam vrejtë unë në tamë, asë me tërbije me kejtë, ku ka, me asë, po... E ko shmimin e arë su i shumë 500 euro. Po, nga mësa, unë nuk jam unë i Mitrovic, po të kalzoj drejtë. Unë e kam përdosma, për kësi senesh. Po. Për dorsma? Po. Më shku do, se tha baca bip, tash ta më shku thon dosën pa pas bile i Golinov ose i Neasi. Ha. Për dorsma, për dorsma ndryshon çmimi. Pse? Se ti e po të mor për lux. Po po ja ja po po për lux e kam. Jo më nuk jam unë Mitrovic, jo më s'kam më të mbeth. Jo më shfort, jam unë Mitrovic. E, nëse ti nuk e ki për ato që po mëna jone. Ha. Çmimi shkon 1000 euro mas e ki për lux. Ah, ja, këtë duhet me full real, nëse e ki, që s'po bo me full, e ki 500 euro. Jo marë si amune e aty në sene. A nëse e ki, përdoz, ma me shi qallëm. O, vish për menet madhe, e kam vish... 1000 euro. Vish mi oftof mishve e mi oftof atyre, që bëtë se këti. Këto, s'pe merë. Ja, ja, shëta, sa për maja për ta? Po 1500 për këty 2000 euro që e ki për lux. A, që e ki për atje, po ti e ki 500 euro. Këto merë. Qërë, ku i ki? Që boca 2000, që 3000. Unë e pushken me gjithë alti që tashti. Se kjo smet mi shpal lovë vatë zbibën e po, pi që tashit. E që tashtet ma qelë zonin. Isho Allah i përdër një përgzim. Po, vish përdos, ma vish përgzim. Po që të vinë për atje, unë e kom hale. Jo, jo, për Mitrovicën e jo. Po, po që vinë mjë dhonë pare, po, a më ardhën atje, jo. Jo, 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 se më në atë. Qëra janë mirë se kam qef me halal. Mi ble armë me halal 3, kam qefën, a? 3000. A është ashtu? Që e vynë ai bumë me diçka aty ndarsëm anaj sena, po tani? A do të më pas edhe bumë? Po
Qysh të keni atë në qërë? A shetë në përdasme në bume kësi senër? Po, në nuk qes, unë qes të venja tje, që është nevoja. A ndorësum, unë sejfë të juve pjo një snajper ndorësum. Ja, në ka tunë e ju në qështu e kina. Ani pro, haj! Faleminerë, shumë kofë se asin e ndonë të tiri apet. Dite e mirë, haj! Kalef shmirë. Kalef shmirë. Ciao! Si sta shune? Si sta shkoj të baca bibën, në s'ki dërë. 3500 të kjo snajper kje. E bleva me 1000 euro snajper kje, mas bëha i gore bajtu, këtu ka ndolla dhere sene. Edhe shtu këshirë me mvjelë bërë janë hongërt, o harami kufshin, centëm, centi kufshin. Ta shkoj i kalzojnë e shenit, ta shkoj me snajper, shkoj e vras krejtën. Oj, manikjo! Ta shkoj është një jefë. Bëllë dhe ma, bëllë dhe ma, se plasë edhe ti. Pashuj, a ti mu nërë nëherë. A ti nëherë mu të nërë e gujë. Një. A ti? A? Një me të shpisë. Uap, sabim! Rudhat gujë në më në kushën. Nuk je pare shka. Shka koma. Ti shekone e farë për sëtë një kare farë. Na i farë bije pare kujë, na i kujë. A, tri me se onështë. Ma shtu ma ke pru, pra. Uap, sabim! Pa me shumë shurdo. Ha, me shumë shurdo. Ba, sabim! Pisë që kishë. Me shumë qësit vra. A, të një. Bol mo. Sa për mua, me sotë mora, kur me shumë vesh. Hiq! Uop, sabib. Dhe, Martin. Hadë, adëm se. Irë dhe irë. A ma hëmë plasin i grua e jemi? A, 3000 me grati. Ha? 3000 me grati. Po tash, ma lakës, po ma si. A, do dhe mërë? Që? Që shirë? Sa i ki punë? Mirë, po. A, i në krejtë? E minja, ditë ma që një në farukët, me minja krejtë. A, minja. Minja, dy bukë se edhe është. 4-5 kelma me guj, në guj ju këmë rrës, po është. Tërfurk ishtë doshtë minja, apo do tërfurk? Bima. Që e ma të sabim se ti je trim? Po thu me vrau në vena. A, po. Po do, je së ngisht atë të tani ti shkën burë për mu. Që e ma të sabim? Merë? Po. Që edhe këta? Po. U dha marë. Trujt zote, o, trimi vlajt! Shka kalzo vetën a ne ure, ba të sabim. Ku? A? Mitrovica në jure. A? Ju, bësës. Po marë se kuj arrestun policina, ty thëjshë së shdosht mu dorzu gjallë, nuk ish dosht me bo ashtu. Ti kam po komentet në Facebook atë shetë që trimni sa mu ishe. Hajt, ba të sabim. A më ngëm? Ha? Nuk ka si. Ha? Nuk muj me shku. Se? Zhek. Shumë zhek. A ne le kapromja, është fladitit pak kapromja. A, më tani tërë. E rejt zanë tërë, a? Gjiti mu këthyjë, Allah. Po s'ki nevoj mu këthyjë. Jo, se nuk e dija tërë në bëllë. Ti shka, shka për mos mu këthyjë mua, bacabib. Ja, ja, s'ma. Hajt. S'moj me shku asë tash asë në këshëm. A ne shka nesër, hajt. U nesër nuk këva. Arm t'i kisë, ti për arm i kanë të hekë, se për ti të rëzhonë, ti 3000 bëllë. U a kisha shku. Ha. Po, a bën me hinë gjëra me shpyrta? Se? Një pulli shtë më qilë. Të të minajt gotë sa e ka hujnë. A zban? Mi lenë gjysë, mi shtypë, mi mytë, mi kitë. Po, zë. Teti qilë kej, teti tërë dhe të minajt të krytë. Nesër nuk mëj. Ane, shka mas nesër, prana. Ane, hajt. Shko mas nesër, shko për mos mu këthy, shko zbar në aftyr. Mas nesër këmë dojnë pazarë, mi blje dydhi, një unën me mjel. Tjetë me zërë në manjë, po. E. Se pedi shka për dhe më përë. Nuk kom qore. As mas nesër, jo? Ja. Ane, se s'po shkojnë të prentën, prana? Ja, premtën s'kom va. Të vinë mu bo gati për vikend? Ja, premtën gjumoshkaj. Aaaa, po, ane isha Allah loaj ka bol. Ane, le... Ane, le vikend. Ane, le vikend. Ma semafora s'ponojnë ti po më thush shkon Mitrovit. E shtu në dilë më përshemo. Këshyre për tonës qëtë. Po, ti a i ka do më shku ndosë me orë, Bacabib. Po ndosë në pungë dhe me ta kolë, po t'ka dzej zharë, o, mes me zhali t'hiq. Bo, mëse këta këtina se e mos shejtoni, Bacabib. Shejtoni e mos. E mos biba, se. A ke pagu, ku e murën i me? A? Ku i murën? E bleva të olbi që të, me leje me kejtjan, po. Kësë? A? A i të shku Mitrovica, si të shku? Ja, Mitrovica ju, vëlla Martin. A ne këta me porët e mija, bima këta. Jes, po ta, a i gore që po me mua. Këta mi porët e mija, të janë i më teme pas ke mora. Bërë martë. Ti ke ble, me më qumu. Sa porët e dha? Sa porët e dha? Ti më qumu, shko dhe? Sa porët e dha, shonë ty? 1700. A? 1700. Sa? 1700. 3500. Ma ca bib, 3000 që kjo. Po. 2000 që kjo. Po. Tanë shka. Ha? Shka tash. Shtja. Më s'ti mora me zërë. Më s'ti mora me zërë, ka të zëmë ti mu. Shka e të dosh për mi, hajde, ha.
Ose paret, ose mere këtu është kod Mitrovice, ju ndas pa Bacabib. As paret, as këtu s'po t'i du. Qe, hajt. To rejtë që i shekon. Ma t'i qani. Ma t'i pisi. Shka ki, ma. Po që i t'a që në lavin në grëk pushkës? Po na që t'i mërë i kina gjemë, që t'i mërë i kina Mitrovice. A nga t'a pagun, pra t'i. Me kalzu vetër, mërë. Po shka e polis, una uniform, koma. Për shka nuk shtrija, kusurit. Mirë e t'kufit. Po ti thosh se na marr ngush për natën për kforin për këtë. Thosh se ti kthehesh arsina ngush për ambasadën e Amerikës. Thë ke ina shtet vet, thosh. Çfarë kanë shkruar marrë në komandues vet ata kanë thonë or këtu. Tash në trein. Çu. Shoj. Ha. Dikush më dok serbisht të fol. Po valla, ha më nis pak. Po shka? Ku bën mos më zap? O pa sabib. A gde o ti ovje? O pa sabib. O dikush ato or, po shoh. Ha? Mini ti. Dhe shi kushtu të thirë? A kde sekret të shqiptarin jetni? A, sa drija për thot jam i ashimi. Sa drija, ka, ka, doji, ka, ka, doji! A znajte u svapu da uzme turu që vje? Ko ka bo? Shqiptarin jetni, a? Izlazi në dvor! Ta, ta, doli, Martin! O, se thuj se janë gratë këto, bre. Dil Bacabib. Dil Bacabib. Por zot, por dil, ja dil, ja dil. Tash dil se dyshin arm Bacabib. Nuk jam grot këtu. Izlaz, izlaz. Ju kalzoj na. Zdravo komsh, ku fol për Bacabib. Dozhi vam, dozhi vam. Ja jam subsidiar. Sa se krijesh ka kurva sat. Dozhi. Vje shqiptari të znajte da uzme të samo oruzhje, po sfat bu. Dozhi vam tu gazë. Ja ja, kë kë. Dozhi so ve mene. O, pa sabi. Kë ka ble për 3% në shimë vendinja thret. O, mos fol, marë se ma kojte, no. O, pa ka unë pora shumë, për mua armatus kësua. Ja, ne ma zarë. Aha, tu të bi, bërë nëse dush. Aha, aha. E të him që e pa. O, që shë. Ajo se smete vi, ha? Ajo se smete ushte, ha? O, jo. Jo, jo. Kë o katolik, unë e musliman, ba. O, shu i musfajtë. Bosnina. Shqiptarina të shpinë të në tërë. Priqe e sërpësi dhe që zna e sërpësi dhe priqe e sti. Ka një që këmë poshë me ditë, barabaa! Dojë që shtë vega të va! Ma mos shty, ma mos shty. Ja, ja, ma mos shty, ma. Ja, ja, gjithi. Shka mi thonë? Shui, a që shënë grotë. Pane, për shkë duk të jetë. Por, oma, oma. Zdrav. Za, dojë vamo, za. Amre. A? Ne, dođi. Amre? Dođi, ne. Dođi kod mene. Dođi tu. Që se Bacabib, hajde se po thotë është i urtë. A jeste mushi vje li ženi, shta bega të vje? Osh, zote. O, kuj nga s'kena mot në bërë. A besën zotan, shka besën ti, shka shka ty, besë të. Sa në mërë këtë kino. Po, valoj, për s'pëgëzën. Hajde. Hajde, ko shki. Po, mërë si shkë mërë. O pas, mës në rejë se jena në shpitonë, në trojëtonë, valoj, një kësi, kokorike, a shake. Kina të prejnë... Kukurushki, dojë, dojë vanë. Përdosëm, dosëm e patëm, gëmë, përdosëm e patëm. E hajtë rrimë si bje. A vje, a znajte da uzme të oruzhe bje? Samo da pucate, a? Serë, kërë s'bojnë. Ja marrë shforë, jo marrë s'kena mot në bëthë në. Kur, gjohë si bojnë a kërkuj, qëra unë jam balgovne, a mo kjo, qista govne. Era, era i vje. Që? A sat vje, sat vje, qekajte vamu, qekajte i kazëm vanë. Përse të kërkoni kur mund të gjeni? Ju presin mbi 250 makina të reja dhe të përdorura prej markave më të njohura. Albini Auto në Rymlang, Thyri, është partneri juaj i parë për makinën që ju dëshironi. Na vizitoni dhe befasoni me ofertat tona ose klikoni në webfaqen ton www.autovizalbini.ch. Albini Auto, ne kemi qelsin e makinës së ëndrave tuaja.